Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. I dërguari i Shteteve të Bashkuarat Amerikës për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar tha se marrëveshja potenciale e 18 marsit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në Ohër do të ofrojë mundësitë më të mira për rajonin për të ecur përpara. Ai ripërsëriti se qëndrimi amerikan është Kosova e pavarur dhe se i gjithë rajoni do të përfitonte nga njohja reciproke mes dy vendeve. Ndërka që Escobar nesër do të takohet me presidentin Vjosa Osmani dhe me kryeministrin Albin Kurti para takimit në Ohër. Shëba beson se kjo marveshje e propozuar ofron një nga mundësit më të mira për rajonin për të krijuar kushte pasore për të gjithë njerëzit në rajon. Ne duam që të dyja palët të jenë shumë serioze në gjetjen e një zgjidhjeje, të gjenë mënyra për të qenë fleksibel, konstruktiv, për të pasur një vizion dhe për të përfituar nga mundësia që u jepet. Pas propozimit nuk qëndrojnë vetëm Evropa dhe Shëba, por i gjithë komuniteti transatlantik. E përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian Josep Borrell përmes një postimi në Twitter ka shkruar se është koha për të përfunduar marrëveshja. Borrell tha se të shtunën do t'i takoj kryeministrin e Kosovës Albin Kurtin dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić për të rënë dakord se si të zbatohet marrëveshja propozuar nga Bashkimi Evropian. Postimi i tij në Twitter për dialogun Beograd-Prishtinë vjen pak ditë para këtij takimi. Para takimit të nivelit të lartë në Ohër, kryeministri Albin Kurti ka biseduar me të dërguarin gjerman për Ballkanin Perëndimor Manuel Sarrazin. Kurti përmes një postimi në Twitter tha se vazhdojnë të jenë konstruktiv, krijues dhe të përkushtuar ndaj dialogut të hapur dhe thelbësor drejt një marrëveshje për normalizimin e plotë të marrëdhënieve. Kryeministri falenderoi emisarin Sarrazin për rolin dhe mbështetjen e vazhdueshme. Ragmi Mustafi, kryetari i Këshillit Nacional në Luginën e Preshevës, përmes një postimi në Facebook tha se shqiptarët e asaj pjese po kërkojnë të drejta të barabarta, siç parashihen për serbët në planin franko-gjerman. Për të diskutuar rreth kësaj teme në linjë të drejtë për drejtë kemi kryetarin Mustafi. Përshëndetje zotri Mustafi, dihet se tani jemi para takimit të orit. Sa mendoni se do të trajtohet edhe tema e të drejtave të shqiptarëve të Luginës? Po, e para nuk ka asnjë arsye që mos të trajtohet në kuadër të këtij formati, aq më tepër nuk ka asnjë arsye të mos akordohen po të njëjta standarde rregullim juridik për komunitetin në Luginë, po aq sa trajtohet për komunitetin serb në Kosovë. Po në kërkesën e juaj, çka përmban lidhur me të drejtat e shqiptarëve? E para është një kërkesë e cila i drejtohet Bashkimit Evropian, Shtetit Bashkuarat Amerikës, Kosovës, Shqipërisë, e krejt në fund sigurisht edhe dialogut Kosovë-Serbi, sepse konsiderojnë që duhet të përfshihet zyrtarisht dhe në mënyrë substanciale në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi, aq më tepër me marrëveshjen franko-gjermane që tentohet të arrijë me 18-ën. Përkatësisht edhe kryeministri Kurti dhe zoti Vučić kanë thënë që në parim për janë për marrëveshjen, madje Kurti ka qenë edhe i gatshëm të nënshkruaj, përderisa zoti Vučić ka refuzuar për shkaqe të asociacionit të komunave me shumicë serbe apo sido që quhet. Ajo që për neve është e rëndësishme, që kërkesat e shqiptarëve të Luginës së Preshevës të jenë pjesë e kësaj marrëveshje, nuk kërkojmë asgjë më shumë, asgjë më pak përveç standardeve me të cilët rregullohet çështja e komuniteteve jo shumicë në Kosovë, të rregullohet edhe çështja e komuniteteve jo shumicë në Serbi dhe krahas saj të jepet zgjidhje epilog edhe çështjes së shqiptarëve në Luginë të Preshevës dhe që është në reciprocitet. Ne kërkojmë që të respektohen dy nga parimet më të respektuara ndërkombëtare, e gjithsesi të pranueshme, që është reciprociteti dhe barazia. E krahas këtyre ne konsiderojmë që shqiptarët e Luginës së Preshevës, duke qenë në një pozitë jashtëzakonisht të vështirë, do të mundsojnë të realizojnë të drejtat e tyre kolektive. Po, zotri Mustafi, sa jeni optimist se jehona që ka komuniteti serb dhe të drejtat e tyre në Kosovë, një ditë do të jetë edhe për shqiptarët e Luginës? E jonjë është që vazhdimisht të bëjmë të ditura kërkesat e tona, të bëjmë e të avokojmë për to. Ne konsiderojmë që kemë mjaftu shumë meq në gjithandej për të mundësuar që barazia dhe reciprocitetit për të qenë parimet
fundamentale që ofte dhe të marveshës franco-germane. Nuk ka asë një arsie. Ma dje, hipokrite është qështja e kërkesë së zotit Vucic për më shumë të drejtë e privilegje për komunitetin sërbë, për derisa në anën tjetër, komuniteteve jo shumice, posa që rrë shqiptarve të Luginës së Preshevës, i më anë edhe të drejtët më elementare. Andaj, vendosja e barazisë krijon një hapësirë më të madhe për realizimin e drejtave kolektive dhe mbyll mundësit hapësirat për mundësi krizash në të ardhme. Ndryshe, për derisa krijohet një super pakic në Kosovë, në anën tjetër, diskriminohen shqiptarët e Luginës së Preshevës dhe komunitetet jo shumicë në Serbi, do të ketë edhe në vazhdim sigurisht vatra krizës. Pasi jemi në prag të takimit të Ohrit, cilat janë pritjet tuaja, zotri Mustafi, a mendoni se do të ketë marrëveshje? Por ne konsiderojmë që është e rëndësishme njohja reciproke mes Kosovës dhe Serbisë. Normalizimi i marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë që nënkupton një paqe të qëndrueshme, stabilitet e prosperitet. Po ky normalizim është i pamundshëm pa qenë edhe çështja e Luginës së Preshevës e trajtuar në mënyrë substanciale dhe zyrtare në kuadër të këtij dialogu, në kuadër të këtij formati, në kuadër të kësaj marrëveshje. Andaj sigurisht duhet bashkarisht të gjithë rajoni të shëftë të armën në vlerat e bashkimit evropian, në vlerat e demokratizimit dhe demokracis dhe jo në ato të cilat vazhdimisht janë promovuar në Serbi e që kanë të bëjnë me lidhjet e modeleve lindore. Andaj, sigurisht, arritja një marveshje do tjetë një përparimi madhë e asë më tepër në rase vendoset barazia dhe reciprociteti si parimet më fundamentale të marrëdhënieve ndërkombëtare. Zotri Mustafi, të falenderoj që gjetët kohë për këtë intervist. Faleminderit për këtë mundësi. Edhe sot në Parlamentin Evropian në Strasburg ka vazhduar takimi 10 i Komitetit të Përbashkët Parlamentar për marrëveshjen e stabilizim asocimit me Bashkimin Evropian. Në kuadër të takimit është diskutuar për disa tema si energjia, ekonomia dhe mirëqenia sociale. Në këtë takim përfaqësuesit nga Kosova deklaruan se janë duke bërë përpjekje që të punojnë në mënyrë që Kosova të përfshihet në të gjitha proceset ndërkombëtare dhe të bashkëpunojë me të gjitha vendet në të mirë të vendit. Ndjekim në vazhdim deklaratat e deputetëve në këtë takim. Kemi qenë konstruktiv në lidhje edhe me dialogun dhe shikojmë në fakt si një nga proceset kryesore për ne si edhe për shumë proceset e tjera të integrimit të cilat natyrisht do të varen edhe nga suksesi i dialogut dhe për cila do të na duhet ecuri edhe në bashkëpunimin rajonal. Kështu që ne shpresojmë që sa më shpejt që të jetë mundur të kemi njohjen e plot të Kosovës nga Serbia dhe Bosnia-Hercegovina në mënyrë që ne të kemi normalizimin e plot dhe bashkëpunimin me bashkëpunimin siç duhet me të gjashta vendet e Ballkanit Perëndimor. Strategjia për energjinë 2021-2030, plani kombëtar për energjinë dhe klimën 2021-2030, ligji mbi ndryshimet klimatike, si dhe ligji për burimet e ripërtreshme të energjisë, përbëjnë tërësinë dokumenteve me rëndësi të cilat adresojnë tranzicionin dhe transformimin energjetik dhe klimatik dhe të cilat duhet të jenë gjithsesi në linjë me marrëveshjen e gjelbërt evropiane, agendën e gjelbërt për Ballkanin Perëndimor dhe planin ekonomik dhe investiv për Ballkanin Perëndimor. Planin politik, lëvizja me karta identitetin e Ballkanin Perëndimor, është një nga marrëveshjet e fundit të procesit të Berlinit, për të cilën u deshën gati 2 vite negociata intenzive. Gjithsesi, kjo marrëveshje shembullin e fundit të vizave mes vendeve të rajonit, siç është rasti midis Kosovës dhe Bosnjës së Hercegovinës. Kjo marrëveshje për lirinë e lëvizjes në planin politik nuk na e heq ende peshën e mungesës e liberalizimit të vizave, të cilën e presim me padurim të ndodhë në janar të vitit 2024. Vazhdojmë me lajmet tjera për ligjin e ri të pagave ka paknaqësi në sektorin publik. Në institucionin e avokatit të popullit thonë se kanë pranuar ankesa të shumta
Këtë ka konfirmuar për Radio Kosovën zëdhënësi i këtij institucioni Petri Çellaku. Ai thotë se ankesat janë të pranueshme dhe se janë duke analizuar ligjin, ndërsa brenda fatit ligjor prej 6 muajsh do të dalin me qëndrim lidhur me këtë çështje. Çellaku tutje tha se ÇKUK-ja prin me ankesat të cilat janë nga sektori i inxhinierëve që punojnë brenda në spital, stomatologët, ekipi për kontrollin dhe parandalimin e infeksioneve spitalore, shoqata instrumentaleve dhe oda e fizioterapeutëve. E kryetarja odës infermierve Nezhmie Gori deklaroi në programin mëngjesit në RTK se infermierët nuk po vlerësohen në Kosovë dhe se kjo po ndikon që ata ta marrin rrugën jashtë vendit. Përveç pagës që ju beqetse këtë që nuk është e kënaqshme asnjëherë, ata gjithmonë janë të ngarkuar me punë, nuk vlerësohen atë sa duhet. Dhe sigurisht sot ata po munduhen edhe po gjejnë rrugë edhe për të kaluar kufit tutje për ta zhvilluar profesionin e tyre. Andaj un jam kom planifikuar që të bëjmë një analizë të detajzuar dhe të shohim në bazë të analizës të dërgojmë rekomandime tek qeveria e ministria që të marrim një rrugë me disa oferta që të mundësojmë infermierve, mamive dhe profesionistëve tjerë shëndetësor, që ata të kontribuojnë në vendin ku janë dhe mos të lëshojnë kufit e Kosovës. Ministri i Bujqësisë Faton Peci ka kërkuar nga Agjencia Ushqimit dhe Veterinës që duke u bazuar në përgjegjësitë ligjore si dhe interesimin për funksionalitet të plot, karshi mandatit dhe përgjegjësive që ka, të merren masa rigoroze kundrejt zbatimit të ligjit për kontrollin e duhanit si dhe të shtohet aktiviteti inspektorëve sanitar në terren. Ministri u shpreh se çdo qytetar i Kosovës gëzon të drejtën ligjore që të mbrohet nga ekspozimi ndaj tymit të duhanit. Ndërkaq për mos respektim të ligjit në fjalë nga personat fizik dhe subjektet juridike, do të pasojnë gjoba të cilat gjithashtu i përcakton ligji. Punëtorët e Korporatës Energjetike të Kosovës kanë protestuar sot me kërkesën për rritje pagash. Kjo protestë është organizuar nga sindikata e re Kekut. Ata po kërkojnë edhe pagesë më të lartë për shujt, rrezikshmëri në punë, pagesën për punë në vikend, sipas ligjit të punës, si dhe respektimin e vendimeve të gjykatës. Kërkesa tjetër e tyre është edhe pagesa e vikendeve për punëtorët me ndryme. Komuna e Prishtinës ka njoftuar se nga sot fillon projekti që synon krijimin e rrugëve më të sigurta për fëmijët në kryeqytet. Sipas njoftimit të komunës, nëpërmjet projektit Rrugët për Fëmijë do të krijojë një mjedis më të sigurt dhe të këndshëm për ta në hapësirat përreth shkollave tyre. Punimet do të fillojnë nga hapësirat përreth shkollës Elena Xhika ku rruga nga bulevardi Zejnel Saliu nga udhkryqi i rrugës Emin Duraku deri te kryqëzimi me rrugën Ernest Koliqi do të mbyllet përherë për qarkullim të mjeteve motorike me përjashtim të veturave të emergjencës, zjarfikësve dhe të policisë. Në Prishtinë mbahet edicioni i dytë i panajirit ndërkombëtar të turizmit, organizuar nga Unioni i Turizmit të Kosovës. Në hapje të këtij panajiri ishte edhe presidentja Vjosa Osmani. Ajo tha se turizmi është industri që hap vende të punës dhe me të ardhura të mira, ndërsa përmendi edhe festivalet e ndryshme që organizon në vend, që sipas saj e ka ndryshuar imazhin e vendit ton. Ndërkaq kryetari i Unionit Baki Hoti tha se pjesëmarrës në këtë panajir janë më shumë se 200 kompani vendore e ndërkombëtare. Që disa ditë një pjesë e rrugës në fakt rajonale po duje Prishtina, afërsi të vendit të quajtur Qershite Lapashticës është vërshuar nga uji dhe si pasoj qarkullimi automjeteve është vërshësuar shumë. Rruga ishte ndërtuar në vitin 2018 dhe që nga atëherë në këtë pjesë kur ka reshe shiu, ajo vërshohet nga uji. Si që dihet, magistralja Prishtin Podujev e nisur në vitin 2016, ende nuk ka përfunduar. Të ndëruar shikues, ndoqët lajmet në RTK, bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për konë që ndatë me ne. Miru pafshim.